Jam shumë i lumtur për temën që do të diskutojmë sot. Është një shembull që të gjithë ne duhet ta ndjekim. Është një shembull i cili përballë jetës lufton fort për ta patur atë. Nuk do të flasim për asgjë sot në lidhje me atë çka ambra e shtrenjta jon ambra në fakt ka kaluar, por do të flasim për atë çka e pret, për atë çka e solli në Tiranë, në familjen e saj, por në një familje më të madhe se çajo kishte lënë, në një familje me shumë njerëz që e duan fort atë. Ambra, unë jam shumë i lumtur që ti je në studio sot. Faleminderit. Të falenderoj edhe nga emocionet, unë shpresoj shumë që t'ja dalë deri në fund të transmetimit, por sigurisht që kjo është një tjetër fortë e madhe që ne të bashkohemi të gjithë së bashku për të dhënë shembuj të rinjve të sotshëm, fëmijëve të sotshëm, por edhe të rriturve, të cilët sigurisht që dorëzohen ndonjëherë për ballfaqeve të jetës. Gjoj jakaj nuk dorëzohet kurrë, ajo krijon çdo ditë, ajo punon çdo ditë për të rinjt shqiptar, por jo vetëm, punon për një familje të shëndetshme. E dashur, jam i lumtur që je sërish këtu. Faleminderit që më ftuat për këtë temë kaq speciale. Një mikesh shumë e dashur e jona, por edhe e publikut shqiptar tashmë në studio televizive, ajo është shumë pikante në analizat e saj dhe në këshillat mbi të gjitha që na jep. Anxhela Peza, psikologe mirënjohur, mirë se vjen e dashur, kënaqësi. Mirë se u gjeta, kënaqësi dhe për mua të diskutoj për një temë kaq shumë prekse dhe njerëzore. Juve ju bashkoj të treja së bashku një aktiviteti fundit, një aktivitet që Gjoj Jakaj mori iniciativën, ftoi shumë personalitete dhe realizoi një pritje, e quajmë kështu Gjoj, pritje për ambrën? Një fest dashurie titullova, dashuri për ty ambra, kështu e kisha titulluar. Mendoj që ja arriti qëllimit, unë pash në sytë e gjithve lot dashuri dhe lot gëzimi, dhe ky ishte qëllimi im, fundja. Njeriu po mor iniciativa, dhe ka miqe mikesha të mira rreth vetes, i arrin gjithë qëllimet për të bërë një njerëz të lumtur. Dhe unë atë natë bëra ambrën të lumtur. Ambra, si je dashur? Mirë, faleminderit. Je mirë tani? Je lumtur në këtë periudhë? Po, po. Sepse marr shumë dashuri nga njerëzit. Nuk kam marr vetëm gjatë kohës që kam qenë sëmur, por edhe kur u ktheva në Shqipëri nuk kam munguar në asnjë çast nga gjithë miqtë dashuria. Sa të më kanë dhuruar dhe jam ndjerë vërtet shumë mirë. Si e ke pritur gjithë këtë atmosferën? Se ndonjëherë është edhe pak e sikletshme, ëh, ti je gjithë kohë. Ti e pret që do të presin ka shumë njerëz, sa do të kanë mbështetur që gjithë sa e kohë, por jo aq shumë, domethënë asnjëherë nuk kishte dalin parashikimet e mia që do vinë aq shumë njerëz në aeroport dhe do më përcillin në shtëpi, do më vinë aq shumë vizita, edhe nga njerëz që unë nuk i njeha fare, sepse nëse unë prisja që do vinin ato njerëz që unë kisha njerëz të dashur. Vini njerëz që nuk i njihen fare në aeroport dhe ajo ishte disa më e bukur, sepse edhe njerëz që nuk më njihnin fare, kishin marr atë rrugën e gjatë, për shembull, nga Libra e Madhe kishin njerëz që kishin nga Shkodra vetëm për të më takuar dhe kanë ndjerë të shumë. Je bërë personazh publik tani, a? Ka shumë njerëz të cilët e dëshirojnë këtë gjë dhe ti e ke arritur përposa kësaj dashurie të madhe që ke me njerëzit. Kush ka qenë, po themi, pjesa më e bukur e të gjithë këtyre takimeve, festave, u di që ty të kanë takuar shumë njerëz të periudhë. Kanë ardhur që nga moderator shumë të njohur, televizive dhe jo vetëm. Kush ka qenë momenti që ty të ka lumturuar pamas? Nuk mund të veçoj vetëm një moment, vërtet ka një shumë momente që më kanë lumturuar dhe nuk e di, nuk mund të veçoj asnjë. Secili moment ka dhe një emocion shumë veçantë tek unë që do të ngelet gjatë në kujtesën time. Angel, si vlen? Sa vlen për një njeri i cili ka kaluar shumë, edhe kthehet dhe gjen këtë ambientin e ngrohtë me shumë dashuri, si ndikon qoftë edhe në psikologji? Patjetër. Unë nis komentin tim duke uruar ambrës publikisht një jetë të gjatë, të shëndetshme, të lumtur dhe uroj që gjithë të dashuri që ajo ka marrë në këtë periudhë ta marrë gjithmonë. Për sa i përket pyetjes që ti më bëre, absolutisht që përballje me një sëmundje të bën që ti të raskapitesh, dhe jo vetëm të raskapitesh ti, por të raskapitet mbar familja. Ne kemi atë shprehën tonë tipike shqiptare ku thon një sëmurë sëmur gjithë familjen tjetër. Sepse të gjithë janë të prekupuar për mbarvajtjen, për ecurinë edhe të gjitha me radhë. Në rastin e ambrës ne ishim të është ndryshe sepse ishte e prekupuar një Shqipëri e tërë, le të them. Kështu që duke e parë në këtë kontekst, unë vetë ndjehem mirë kur kam parë bashkëpunimin e gjithë qytetarëve, kur kam parë atë qytetarinë që të gjithë kanë treguar për ta mbështetur ambrën dhe për t'i dhënë asaj kurajë për të ecur përpara. Shpeshherë pjesa e komunitetit ku ne jetojmë dhe familja jonë janë vlen më shumë se sa medikamente dhe sa terapi të gjata për të rikuperuar. Ne jemi ata me të cilët marrin kurajë, marrin forcën dhe marrin guximin për të ecur përpara, pikërisht nga mbështetja që ne kemi pranë nga njerëzit tanë të afërm.
në një përballje të tillë dhe në moshën e ambrës është një sfidë shumë e madhe dhe është një luftë shumë e madhe që ambra ka zgjedhur për ta luftuar. Megjithatë, ashtu sikurse e kanë parë gjithë nëpërmjet rrjeteve sociale, ambra gjithmonë ka publikuar që do të luftonte për të arritur mban gjithmonë më shumë dhe për të dalë triumfatore. Kjo tregon se sa e fortë është ambra në vetvete dhe sa kurajo ka ajo për të sfiduar çdo lloj lufte dhe çdo lloj sfide që i ka dalë përpara. Që për këtë meriton përgëzime dhe mbi të gjitha është një shembull i denj për të ndjekur nga të gjithë ato qytetarë që mund të hasin një sëmundje në jetën e tyre, që mund të hasin edhe një problematik, edhe aspekte të tjera dhe plagë të tjera të jetës sociale që ne vuajmë përditshmërinë. Kështu që le të jetë ambra edhe në emisionin e sotëm, një shembull për të ndjekur dhe sidomos nga bashkëmoshatarët e saj që s'ka gjë që në ditët e sotme nuk sfidohet dhe nuk përballet. Mjafton që njeriu të ketë dëshirën dhe të ketë kurajën për ta bërë. Ambra tashmë është një libër i hapur, do të na japësh këshilla e dashur edhe ne do të kërkojmë ndihmën tënde edhe bravo të qoftë, po na jep një këshillë të parë. Ku e gjeje forcën për të qenë aq rrezatuese edhe në momentet më të vështira? Unë shihja në Instagram apo në Facebook, ti vetëm mbusi qeshje. Forcën më të madhe gjeja tek vetja, së pari duhet të jesh ti që e lufton, pastaj duhet të jenë medikamente të ndryshme. Tek familja, tek miqë që shumë më donin, tek tre vëllezër të këta, kampion, tashmë dajat e mi, cilët më kanë mbështetur shumë dhe më ka dhënë ndihmë më të madhe gjatë asaj kohe. Dhe vërtet më vërtet që nuk jam vetëm kampion në sport, por janë dhe nga kampion në jetë. Se kjo është më rëndësishme në fund, humanizmi. Kështu që e ke nisur nga vetja, sepse në radhë parë besoj qoftë edhe në psikologjinë e njeriu duhet të pranojmë realitetin dhe të përballemi me të, t'i hapim qoftë luftë apo edhe ta përthithim. Megjithatë, Joy, ti nuk mbetesh indiferente e dashur, përpos shumë problemeve. Këtë herë ishte detyrim qytetar, detyrim si një nën, detyrim si një pedagoge. Kjo fest e bukur e dashurisë? E para ishte koincidencë që unë në ditën që erdhi ambra, unë pash një emision në Top Channel, pas ditën Top Channel, dhe u intrigova, madje u emocionova shumë, dhe rastësia që ishin edhe dy vajzat e mia në shtëpi, cilat e kanë shumë për zemër ambrën. Ori është, si që din ti, është këngëtare muzikës klasike dhe ambrën. Për ambrën kishte folur në mënyrë sistematike, mami si do bëjmë, së unë ndjej shumë dhimbje për ambrën. Dhe këtë moment që ma kishte transmituar Oriola, unë gjeta fuqin ti ime që për 3 ditë realizoja një aktivitet që nuk ishte i lehtë për të realizuar, por unë nuk dua fare t'i bëj publicitet vetes me këtë gjë, sepse ti e di që i pari njëri që më bërë promovimin e librit në studion tonë dhe ke qënë ti, dhe unë prej një viti që doli libri, koincidoi fix në ditën e Shën Valentini, ditën që unë kisha promovuar libri, dhe në një vit rresht kam bërë 3 aktivitete bamirësie me shqitjet e librit tim, sepse ky ka qënë libri mi parë, dhe nuk e kam mënduar që librin tim t'a përdorë për fitimet e mija personale, por t'a vë në shërbim të mësuesve, të prinderve dhe në shërbim të një kauze më të gjërë që është kauza e dashurisë, sepse shpeshherë bamirësia në këtë vend kesh përdoret, kesh trajtohet, por unë jam që edhe sikur një gjest të vogël të bësh me shpirë dhe me zemër, ai gjest dhe të ndjek gjithë jetën, që vë dhe një fjalë dhe vetme. Sepse nuk po themi që njerëzit kanë të gjithë mundësin që bëjnë koncertet, bëjnë aktivitetet të mëdha, të vënë dispozicion e aftësit dhe bugjetin e tyre për të kryer akte tilla, por mendoj që edhe një gest i vogël, edhe një fjalë thënë në kohën e duhur dhe në momentin e duhur, bën një njeri të ndihet mirë dhe ky është parimi i jetës time. Dhe unë për ambrën e ndjeva me gjithë shpirt që duhet ta bëja, më ndihmuan shumë dy vajzat e mia. Sigurisht më ndihmoi dhe një mikeshe imja që është pedagoge dhe një profesioniste shumë e mirë në liceun artistik që është Alma Strazimiri dhe gjithmonë përgatit element të ndryshëm për të mi vënë dispozicion për të realizuar unë kauzën time. Një njeri që më zgjendur prej vitesh afër në gjithë si përmarjet e mija është edhe zëvendësministri i arsimit dhe kulturës, që njëkohësisht edhe është e arsimit dhe e shkencës, quhet sot ministria, që mos bëj gabim. Është zonja Nora Malej, që mua më gjendet afër në gjithë sipërmarrjet, pra ajo më mbështet dhe më motivon me praninë e saj. Është e kudo gjendur, sepse është një njeri me i zemër të madhe, dhe thjesht prania e saj, qoftë edhe fizike, mua më motivon që unë të bëj gjëra të tilla, dhe ajo më ka mbështetur në këtë sipërmarrje timen për ambrën, dhe në një afat kohore rekord, sepse ishin vetëm 3 ditë, unë arrita ta realizoj,
dhe atë natë kishim miq të ftuar të ambrës, familjar, daja i saj që është Defrimet Hasani dhe unë në momentin që u bë publike shërimi i ambrës, unë pata një takim me të dhe ai më përgëzoi dhe më komplimentoi për iniciativën time, e cila nuk do jetë vetme, sepse në 8 mars bashkë me Angelën dhe me ty njëkohësisht, sepse sot po ta bëj ftesën publike që do jesh prezantuesi, ne do bëjmë një aktivitet te gratë e burgut, që t'i bëjmë dhe atë të ndjehen mirë, të ndjehen një ditë ndryshe. Dhe kush është qëllimi im ta them publikisht në televizionin dhe në emisionin tuaj? Që njerëzit me veprimet e tyre të bëjnë gjërat mira, sepse jeta një herë të jepet dhe për këtë pjesë ti duhet ngelesh në jetën tënde, duhet të tregosh diçka të mirë dhe të ngelesh në histori si një njerëz me vlera, si një njerëz që ke bërë diçka për të tjerët, jo vetëm për veten tënde, por edhe për të tjerët. Unë jam e mendimit që nëse ti bën një gjë të mirë, nuk harrohesh kurrë. Nëse mund të bësh shumë vepra, por nuk i vën në shërbim të një kauze bamirësie, të një kauze dashurie, të njerëzve që kanë nevojë, atëherë ti do jesh një njerëz që nuk do kujtohesh për asgjë dhe do jesh në rrjeshtin e gjithë njerëzve tjerë. Tani ambra tek festa ishte bërë shumë e bukur. Komplimente njëherë, më lejo të komplimentoj. Edhe sigurisht që pati një impakt shumë të mirë. Më thuaj sa u kënaqë aty. Regjia do të na ndihmojë me foto të cilat ne i kemi të ambrës, jo vetëm nga aktiviteti me Zysh Join, kështu po të thra Zysh Join, siç të kam thënë gjithmonë. Jam deri në fund të jetës. Me aktivitete ambra, tashmë ke filluar të mendosh, të kujdesesh dinjësisht për veten tënde, sepse kush të ndihmon për këtë pjesë? Jam dhe në vazhdimin e mjekëve, sepse duhet të shkoj çdo 3 muaj në Gjermani, sigurisht për të bërë kontrole të ndryshme, për të siguruar 100% që nuk është më asgjë në trupin tim, por tani ka kaluar ajo më e keqja. Edhe sigurisht kujdesi është i madh. Si u ndjeve në festën e organizuar? Unë ndjeva shumë mirë, sigurisht që mora shumë dashuri, sigurisht në ditën e dashurisë dhe ne dhamë një mesazh vërtet shumë të bukur, që ta duam njëri tjetrin, ta mbështesim njëri tjetrin, sepse atëherë jeta është më e bukur, edhe forca është më e madhe për të luftuar çdo lloj gjëje, jo vetëm një sëmundje. Absolutisht, festat të tilla të bëhen sa më tepër sepse ne kënaqemi apo jo Angel kur bëjmë një festë në shtëpinë tonë, kemi ditëlindjen apo jo, jo më tepër kur bëjmë një festë të tilla kauzave. Besoj kjo ndikon drejt për së drejti dhe në atë mirëqenje po themi të mendore të individit më vonë. Në fakt kanë një slogan më vete për sa i përket festave të bamirësisë. Unë këtu mund të them që Joy është nga të paktat zonja dhe nga të paktat njerëz i cili organizon festa bamirësie gjithmonë falas dhe gjithmonë duke marrë le të themi edhe kontribute të veta vetjaka. Shumë kush mund të pyesë si ka mundësi që një njeri investon kaq shumë kohë nga jeta e saj dhe investon kaq shumë energji për të bërë evente të tilla bamirësie. Por realisht këto janë gjëra që bëjnë tek qytetari një shembull të denjë se si ne mund të krijojmë dhe lumturi kolektive pa lumturi individuale, sepse ne dimë që edhe filozofia jonë nuk mund individuale financiare flasim, nuk mund patjetër, por nuk mund të kemi një lumturi tonë vetjake duke parë kaq shumë dhimbje përreth dhe duke parë kaq shumë vuajtje përreth. Pikërisht evente të tilla janë një lloj lobizmi që bëhen vazhdimisht për shumë gjëra, jo vetëm për sëmundje të shëndetit fizik, por edhe për sëmundjet të shëndetit mendor, për një kontribut të gjatë që ne japim në saj të disa mirësive, si të është mirësia, dashuria, pjesa tjetër e mbështetjes, emocionet, janë gjëra që ndodhin dhe mund të bëhen vetëm në një event bamirësie. Dhe të gjithë të tjerët... Po themi tek ambra në këtë rast, gjithë kjo dashuri, këto evente, të cilat nuk janë të vetme, të do të ketë edhe të tjera, ku ajo është në qëndër të vëmëndjes? Në fakt, kjo është një pyetje shumë psikologjike, thënë në këtë kontekst. Personat të cilët kanë pasur fatin e keq të jetë diagnostikuar me një sëmundje ku mund tjetë shumë e rëndë apo tjetë e vazhdushme dhe kronika, shpesherë mund të vijen në qëndër të vëmëndjes, po aq sa vijen në qëndër të vëmëndjes, aq mund të mos jenë rezultativ në të gjithë vëmëndjen e tyre, se mund tjetë një vëmëndje e cila nuk jep rezultat që ti të shoqërohesh, të shërohesh, dhe është një vëmëndje tjetër e cila ty të jep dhe të çon përpara. Në rastin e ambrës, unë do të thoja që ka vlerë për mirë. Pse e them që ka vlerë për mirë?
sepse me rastin që Ambra ka pasur së mundin dhe ka pasur shërimin e saj, duke patur gjithmonë në këtë lloj lidhje logjike dhe në këtë lloj lidhje faktike, e bën Ambrën për të luftuar më përpara dhe për të thënë shikoj se bota realisht nuk është aq e egër. Mm-hmm. Në momentin ku një njeri mund të diagnostikohet me një sëmundje të tillë, mund të mendojë gjërat nga më të këqija të mundshme, dhe Ambra mund ta thotë edhe vetë, mund ta pohojë këtë gjë, që pse më ndodhi mua, janë pyetjet e para, pra ti vazhdon. Ti vazhdon të kesh një lloj pesimizmi të tillë ku thua si ka mundësi që të më ndodhi mua. Pastaj fillon faza e mohimit që nuk është e vërtetë që smundja mund të jetë kaq e rëndë, nuk është e vërtetë që unë mund të rrezikoj jetën time. Mund të jetë pjesa tjetër që ti ke një vëmendje të vazhdueshme nga të tjerë dhe nuk do që të ndihesh aq shumë vulnerabël nga kjo vëmendje e shumtë, jo vetëm nga familja jote, por edhe nga pjesa tjetër e publikut. Ambra ka marrë për mirë në këtë lloj konteksti. Kur e them ka marrë për mirë në këtë lloj konteksti, ka vlerësuar gjithçka tjetër dhe ka bërë hapin për të ecur përpara, absolutisht edhe me mbrojtjen e saj që ajo ka patur, vetëm nga mbështetja financiare, por edhe nga mbështetja e ëngjëve të saj që mund ta quaj për vëllezër që këta që Ambra përmendi. Me thënë, ka benefita dhe ka të mirat e veta, ndaj eventet të tila bamirësie, japin një shenjë qytetarizmi të gjithë, japin, shërojnë edhe ato zemrat të cilët mund t'jenë pak sa më egoizme dhe mund t'japin një shëmbull kaq shumë pozitiv për të ndryshuar dhe për t'a bërë botën sa do pak me një nivel më lartë, më të bukur dhe më pozitiva. Ambra, sa e vështirë ka qenë e dashur momenti i parë ku ti u përballë me këtë realitet? Në fillim nuk e dija tamam që kisha një tumor. Në momentin që jam larguar nga Shqipëria, unë dija vetëm që kisha një infeksion. Dhe në momentin që shkoj në Gjermani, dëgjoj shpeshherë fjalën tumor, tumor, tumor. Dhe pse ka shpesh duhet të përdorë kjo fjalë tek unë? Atëherë pyes mamën dhe them, "Mami, çfarë kam unë? Pse duhet të përdorë kjo fjalë kaq shpesh?" Mami thot, Ambra, duhet të themi që tashmë kjo infeksion është kryer në tumor. Edhe unë tha, mami nuk më intereson, ne të dyja do ta luftojmë, do të shkojmë në fund kësaj lufte dhe do dalim fitimtarë. Dhe ja ku jemi. E shikon që Levis mund të, domethënë është e habitshme forca saj. Përballë Ambrës ne jemi të gjithë dorëzuar. Vetëm mendoj se kjo ka qenë vetëm 17 vjeç kur është diagnostikuar me smundjen dhe është një simbol i simboli forcës dhe i vullnetit që duhet ja u imponojmë të gjithë të rinjeve që bien shpesh viktime e hashashit, e drogës, e duhanit, e pijes alkoolike, etj. Dhe shkojnë edhe në atë fazën që pastaj thonë nuk munden. Varësia i bën që ata të dorëzohen dhe para gjesteve fare fëminore që mund t'i fillojnë në adoleshencë, ndërsa Ambra ka luftuar pjesën më të vështirë që mund të ketë një organizëm human. Dhe edhe ja ka dalë mbanë dhe do t'ja dalë mbanë më së miri. Ambra, si ishte e gjithë kjo rrugëtim, po themi, që në momentin e parë që ti i the mamit do të luftojmë së bashku, pati ndonjë moment jo të mirë kur ti the u lodha? Sigurisht që kam thënë shpeshherë u lodha, sepse kanë qenë kimjet shumë të vështira, mund të them që ishte një nga kimjet më të vështira që ishte përdorur deri më tani me fëmijët e diagnostikuar. Dhe kimja e parë ka qenë vërtet shumë e vështirë, sepse trupi nuk ishte mësuar me atë lloj medikamentesh dhe mund të them që në kimin e parë harrova çdo gjë dhe të mendosh që unë mendoja se kishte kaluar shumë kohë që unë kisha qenë në gjumë, por kishin kaluar vetëm 2 ditë, domethënë ishte vërtet shumë vështirë. Në këtë moment ka qenë vështirë. Unë dua të bëj një ndërhyrje. Publikisht besoj se do të jetë duke na ndjekur mamaja Ambrës, cilën unë akoma nuk kam arritur ta takoj sepse për arsye familjare dhe se kishte vizita natën që u bë festa, kanë ardhur gjithë familjarët e tjerë dhe mami i Ambrës nuk ishte, por unë gjej rastin ta falenderoj nga ekrani dhe t'i dërgoj një përshëndetje i puthjet fort drejt për drejt nga ekrani dhe t'i kërkoj falje që ne shpeshherë Ambrën po e mundojmë më shumë se duhet duke ftuar nëpër televizionin, nëpër studio televizive, duke bërë kauzën e gjithëve sepse Ambra tani u shërben gjithëve. Unë jam Ambra është titulluar emisioni jot sot. Por kjo është Ambra e gjithëve dhe ky është modeli më i mirë i shoqërisë shqiptare, që ti nuk duhet dorëzosh, por ti duhet luftosh për më të mirën. Dhe mamaja e Ambrës ka bërë një vajzë heroin, dhe ajo tashmë u përket gjithëve, nuk i përket vetëm mamit të saj dhe prindërve të saj, që ishte një familje speciale, të cilën unë gjej rastin ta falenderoj pafund për mbështetjen që i kanë dhënë fëmijës së saj, sepse jo të gjitha familjet e bëjnë gjë të tillë. Jo të gjithë familjet gjejnë kurajin dhe aftësinë për të sakrifikuar deri në pikën maksimale për frutin e dashurisë dhe barkut të tyre, por shpeshherë dorëzohen dhe pikrisht ajo forca që familja e saj ka pasur në tërsinë e smundjes së Ambrës
ka bërë që dhe ambra tjetë kjo që është dhe tjetë tani simboli I gjithë rinjve shqiptarë. Dhe mamaja saj mendoj se du tjetë shumë e lumë të rësot për pos fakti që vajza shëruar, për pjesën që vajza saj po jep një sinjal pozitiviteti në mbarë shëqërinë, për të cilën shëqëria shqiptare ka shumë nevojë në këto momente. Dhe shumë e rëndësishme absolutisht familja mbetet bërthama edhe ndikimi. Sa forcë të jepte kur ti shihje mamin që ndoshta ishte akoma dhe më e forcë se ty? Unë kam idenë, unë nuk e njohë zonjë në fjale për shëndesin, sepse po e përmëndim, por besoj edhe ajo ka qenë shumë fishe fort si ty që të kam bështetur, apo jo? Po, sepse në qëfëson do të shikoja mamin duke qarë, sigurisht që do të mërzit e shatë fish dhe unë. Por, në momenti që më shikoja një mamin që vetëm busqeshe që gjithë kohës, edhe pse kështë një uragan nga brënda që do në dhe shpërthente që gjithë kohës busqeshe dhe dhe thashte, ambra, edhe ku mërzit e shatë dhe njerë, po futja një këngë këta që se, hajde që ishin se ne doja dalin, nuk ka tjetër, po. Ka argëtuar edhe spitalin për post të tjera dhe, e jarës dhe konshme. Po, ku ta gjejmë ne këtë forcën, jemi të mdhejnë do njëherë dhe tu të jemi përbalë një grip, jo, edhe themi, Zot I madh, çfarë më ka gjetur mua Abelaja e madhe. Megjithatë, ky do të jetë një emision I cili do të vazhdojë edhe pak minuta, unë nuk e di, ambra je komode, je rahat. Po, ç'është kjo pyetje të thuash në fund të fundit? Do të shkojmë në publicitet 30 sekonda, do të rikthehemi në pjesën e fundit, do të flasim se si mund t'ia dalim mban të gjithë, se sa e rëndësishme është kontributi të tjerëve, familja mbi të gjitha, edhe do të kënaqemi me ambrën tonë të bukur. Sigurisht që pati një dashuri pa kushte, në fakt thirrjes për të ndihmuar ambrën ju përgjigjen të gjithë shqiptarët si rrallë ndonjëherë. Megjithatë, neve gjithmonë jemi të predispozuar për të paragjykuar edhe për të thënë që ne nuk reagojmë, përpos problemeve të përditshme, protestave të ndryshme që bëjmë, por kemi treguar në kohët e fundit që me rastin e ambrës, por edhe shumë raste të tjera që ne kemi këtë ndjenjën e humanizmit, e kemi këtë ndjenjën e filantropisë që uajnë në botë të cilët ndikojnë edhe pa kushte ndihmojnë. Se është ka që vështirë, Anxhele, që ne të reagojmë? Është vërtet që ne shpesher kemi vështirësi në të reaguar dhe shpesher ne jemi përfolur për postë ambrës, jemi përfolur si një popull të cilë nuk mund të bëjmë protesta, që nuk dalim as njerë të kërkojmë të drejta tona, të ndimojmë të tjerët kur janë në nevoj, për falë rjetëve sociale, një rjetë sociale I cili ty të ndimojmë që të shprejsh edhe gjëndjen të ndet brëndshme emocionale dhe psikologjike, dhe parë në këtë lojë konteksti që ti duke e referuar një rast të tilë me detaje, duke e bërë publike, që ambra është kaq vjeqe, vuan nga kjo sëmundje, ka këtë lojë ndjeshmërie, është në këtë shkollë, të ndimojmë dhe ne që ajo t'i bashkohet bashkëmoshatarve të saj, të jetoj dhe ajo I jetën ashtu si kur se çdo kush tjetër. Këto janë gjërat të cilat mund të stimulojnë një popull të tërë, mund të stimulojnë bashkëmoshatar, mund të stimulojnë prindër të cilët kanë fëmijë në moshën e ambrës, për të dalë dhe për të dhënë një mbështetje të tyre, dhe për të dalë për të dhënë një kontribut, sa do I vogël qoftë ky. Tashmë kur bëhet fjalë si për evente bamirësie, apo për kontributet të tila të përsa e vërket protestës, ne jemi më të prirur për të dhënë kontributin tonë, sa do I vogël që ta isë, se fundja ti po jep, vërtet po e ngrin faksa në nivelin për të dhënë një kontribut të tillë. Si mund të jetë për kontributi edhe nga persona qytetarë të cilët zakonisht kontributi detyrimisht shoqërohet me pjesën materiale, por nuk është e thënë. Ne kemi një botë të pasur shpirtërore që mund të japim një mbështetje, ashtu sikur sa ambra dhe një lloj shembull me mamën e saj, që mamaja ime vetëm buzëqeshe dhe unë nëse shikoja një mami që vetëm buzëqeshte më jepte akoma më shumë fort. Nëse ambra lexonte me dhjetra dhe me mijëra, me qindra mesazhe gjatë gjithë kohës që ambra lufto, doja dal, është I doje aty. Kjo është një lloj proteste që bëjnë qytetarët. Ti rrin edhe numron në një pozicion të tillë siç ka qenë ambra. Sa lajqe Facebooku mund të kesh ti, sa lajqe mund të kesh ti në një foto. Dhe ky është një suport shumë I madh dhe mbështetës që të jep ty për të luftuar, sepse fundja, ajo lloj mbështetje dhe ajo lloj proteste që të tjerët të japin në një moment të tillë ka një ngacmim egoje të brendshme. Dhe ajo egoja e brendshme nëse ngacmohet, fillon të rrit ambicie dhe fillon të rrit luftën për t'ia dalë mban. Luftën për t'ia dalë mban edhe një luftë e cila kur pastaj sigurisht që përfundon me fitore, është akoma dhe më e bukur. Nuk do të ndalesh, unë di që ti nuk ndalesh, si e ndalu ndo njëherë dhe do të vazhdosh të jesh e tjelë. Qëfar do të vi pas të tja aktivitet? Unë mbaj mend që diku nga fundi vjetorit kemi diskutuar bashkë për bërë diçka, dhe tash nuk është momenti dur, sepse nuk kam diçka në mendje, por jo diçka në dorë. Dhe ja erdi rasti ambrës, të cilën unë e kapa me shpejtësinë e erës,
realizova diçka të bukur. Unë ndjeva po aq mirë sa e ndjera ata. Nuk pata parasysh fare as lodhjen, as ankthin, as stresin, as shpenzimet, nuk i vura fare në peshor ose të gjitha ishin në ekuilibër. Sigurisht kishte një farë kostoje në kohën time, sepse unë isha edhe me provime në universitet, por e mbushja kohën që më shpenzonte aktiviteti natën për të korrigjuar, për të bërë tezat e provimit për studentët, por kjo nuk më bëri as pak më të dobët për të realizuar këtë gjë dhe në pak kohë do realizojmë aktivitetin tjetër me 8 mars për të bërë një grup grafsh të lumtur. Pjesë e cili do jesh edhe ti, sepse ti gjithnjëm ke bërë thirrje që gjoj qëfar do eventi, bamirësi dhe dashurie të kesh në hapat e tu, duhet më bësh pjesë, sepse jam gati të të mbështes dhe për këtë unë të falenderoj, përveç promovimit që i bën eventit, sepse nuk është se po promovohem unë, promovohet kauza, sepse unë kam 20 vite që jetoj dhe punoj në Tiranë, dhe gjithë prindrit e fëmijëve që unë ju kam dhënë mësim në vite, e din që edhe nëse unë nuk kam pasur mundësi të bëj një veprim të tillë financiar, unë që në mëngjes gjithë nxënësve të mi ju jam drejtuar, të keqen zysha, si jeni sot, mirë ju kam, shof dashurinë sy tuaj, nuk dua të shof dhimbje, lëndim dhe mërzitje, sepse ne doja dalim, gjithë bashkë doja dalim, pra kjo ka qenë në mënyrë sistematike, në gjithë vitet e jetës time, ka qenë motivi i jetës time dhe unë nuk do ndalem së dhëni dashuri dhe tani në universitet. Sigurisht unë nuk sillem si me gimnazistët 14-15 vjeç, jam pak sa më prerë, më korrekte në kuptimin e marrëdhënies njerëzore, se korrekte në anën profesionale kam qenë dhe dua të jem gjithmonë. Sepse ata janë persona më të rritur, persona të cilët unë kam sot në sallë, por gjithni me mënyrat e mija dhe studentët që më ndjekin tani, në qoftë se nuk janë lepton në siguri e mbështesin këtë që po them, dhe kur janë para një drame, një dileme, një pjesë konfuze të jetës tyre, unë jam përpjekur që më mënyrën time t'ju a bëjmë të thjeshtë. Ju kam thënë doja dilni, edhe shpesher më kanë pyetur, zyshe, profesoresh, është zgjedhja duhur dega ime? I kam thënë, dhe nëse nuk është zgjedhja duhur dhe për iks arsye ti përfundove në këtë degë, do ta bëjmë ti zgjedhja duhur. Këtë degë, sepse do ta bëjmë ti zgjedhja duhur dhe ti do ta bësh ti zgjedhja duhur. Pra, nuk është se ti me natyrën tënde mund të bësh një koncert bamirësie ose një jazz bamirësie. Ke për të bërë gjatë gjithë kohës nëse ti do të bësh dhe nëse ti ndjen brenda shpirtit tënd që shoqëria ka nevojë për ty. Nuk ka gjë më të mirë se sa ti veten tënde shpeshherë ta vesh në shërbim të kauzave pozitive dhe në shërbim të njerëzve që kanë nevojë për ty. Dhe ata që në dukje nuk kanë nevojë për ty, kanë nevojë për një fjalë të mirë. Kanë nevojë për mesazhin dhe për atë që lë është preja. Ambra, do je rikthyer në shkollë apo shumë herët? Jo, është pak herët. Ka qenë një periudhë vërtet e ngarkuar dhe mendoj që nga shtatori. Do të jesh në shkollë. Tani do të bësh pushime, çfarë do të merresh tani në këtë periudhë? Kam menduar të nis një libër për të gjithë ato, jo vetëm fëmijët, që të vuajë nga kjo sëmundje, por gjithë ato që kanë nevojë për një forcë, sepse gjithë fundi e fundit kemi një problem me veten, një problem në familje, probleme të ndryshme dhe të gjejmë forcën dhe t'ja dalim, sepse nëse ne rrim dhe mërzitemi, ajo nuk është zgjidhje, nuk do të fitojmë gjë. Pra nëse ne marrim forcën dhe luftojmë, ajo është ajo që ne vërtet duhet të bëjmë dhe. Kjo është gjëja më e mirë nëse mund të ndërhy. Unë po e them tani publikisht, unë nuk e dija që Ambra do bëj libër, por unë do e negocioj me shtëpinë time botuese që boton librat e mi, sepse është libri im i dytë është në prag të daljes në treg. Të cilën e kam bashkë me Angela Pezën, një psikologë e njohur që fatmirësisht sot e kam në krah. Kemi një libër shumë të mirë që është për para adoleshentët. Nuk do i bëjmë publicitet librit tim sot, e të Angelës. Do ta kemi periudhën. Herë tjetër, por meqense unë sapo e mora vesh që Angela do të bëjë një libër. Ambra do bëjë një libër. Unë me Angelën dhe me shpinë time botuese i premtojmë që shpenzimet e librit do t'i mbulojmë ne bashkë me shpinë botuese. Absolutisht. Kjo është një premtim. Promovimin edhe gjithçka tjetër e realizojmë ne, e premtoj unë publikisht këtë gjë. Si do ta trajtosh librin? Do të jetë një historie jotja apo do të jetë më tepër një lloj personazhi të cilit ti do t'i veshësh historinë tënde? Do ta mendoj, por më mirë ta lëm surprizë, mos e bëlem surprizë. Nëse do të flasim në veten e parë apo do t'ia vendosë një në veten e tretë. Në fakt, ndërkohë që Ambra flet për historinë e saj dhe ka
ka bërë buj e gjithë kurajo që ajo ka marrë për luftuar së mundjen, mua në mundje më erdhën terapitë e grupit. Në fakt, shpesher ne kemi nevojë që në terapitë e grupit të vi dhe të bëjnë ndërhyrje një personi tillë për të ardhur në ato grupi cili ka diagnoza të tilla siç janë diagnozat ku janë sëmundjet kronike apo janë qoftë edhe sëmundjet që ty të shoqërojnë gjatë gjithë jetës edhe shpeshherë dhe të pashërueshme. Ky libër i ambrës është shumë herë më i mirë se sa vetë ambra të jetë pjesë e një terapie të grupit të tillë. Sepse ne psikologët, psikologët e këshillimit, psikologët klinik, me klientët e tyre apo me pacientët e tyre rekomandojnë dhe libra të cilët janë pjesë e terapisë për të marrë një lloj kurajo, një lloj optimizmi për të luftuar dhe për të dalë mban për jetën e tyre. Dhe kjo është një gjë absolutisht e shkyr në fund fundit mesazhi që ne duam të japim sot. Ambra, si kanë reaguar miqtë tu, shokët e tu të klasës, shokët me cilët ti luaje përpara se të merrje vesh që ishe smur? Thu që ato e kanë ndarë me mua dhimbjen, unë në fakt e kanë ndarë me të gjithë dhe sapo bëra publik lajmin, të gjithë të, ua, po pse ambrës, ambra ka qenë vajza më e mirë, vajza më e dashur, por në njëherë zotit a e këtë provë për të bërë më e fort për jetën dhe nuk e pse ti thuash vetes pse unë, po të luftosh me gjithë forcat që ke. Miq më ka dhe një mërësit e vërtet shumë të madhe, që në Gjermani ku isha, zotit më dërgoni mesajë, në njëherë unë isha shme lodhur dhe nuk isha mundësi të këtheja përgjigje, ato prapë më shkruan, në pavarësisht se unë nuk këtheja përgjigje, më jesin fjalë të ngrota, inkurajuese. Çfarë ke mësuar nga e gjitha kjo? Sa i rëndësishëm shëndeti, sepse kur jemi mirë asnjëherë nuk e vlerësojmë shëndetin ashtu siç duhet. Kërkojmë çdo ditë më shumë gjëra të ndryshme nga jeta, por harrojmë që duhet harrojmë ato vogëlsira që na e bëjnë jetën e mërzitshme. Duhet të vlerësojmë shëndetin dhe mos kërkojmë asgjë tjetër nga jeta. Do të jemi mirë. Shëndeti mbi të gjitha, prandaj është edhe shpreha. Ne do të jemi shumë shpejt në një aktivitet tjetër, po e themi ne, sepse Gjojma bëri ftesën dhe nuk ka nevojë për pranim ose pranim, dihet. Në kam thënë publikisht. Megjithatë, qoftë edhe për komoditetin e ambrës, por edhe për të tjerat, ne do ta ndërpresim këtu bisedën. Edhe unë të falenderoj shumë e dashur që ti ishe sot në këtë studio. I ke dhënë një ndriçim të jashtëzakonshëm si asnjëherë tjetër, emocione të papërshkrueshme të mia në një moderim edhe kush më beson tani me zi po gjej fjalët për të vazhduar edhe për të thënë që je një shembull që përballë çdo njeriu, të madh apo të vogël, ne jemi të dorëzuar. Të falenderoj dashur që ishe me mua sot. Angela, faleminderit. Do të shihemi në aktivitetet e radhës. Është kënaqësi që të bisedojmë për tema të tilla, të cilët përcjellin një lloj humanizmi qytetarie tek të gjithë popullit shqiptar. E pashtershme je. Faleminderit. Qofsh kështu gjithë jetën, nuk kam të them tjetër, kështu që ne të dashur miq do të shkojmë në muzikë, do të jemi pas pak në minutat e fundit të transmetimit tonë, sigurisht që ka informacione të tjera për të ardhur në transmetimin e drejtë për drejtë. Pas pak.